14 trupa teatrale nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Malizi bërin këtë javë në Tiranë, sepse për 8 ditë festivali mbarkombëtar i teatrit bën bashkë të gjithë trevat shqipfolsa. Starton me shfaqen tak tek skena më e re e teatrit Turbina për të vjuar më pas çdo ditë nga e hëna në të dielë në orën 18 në Akademinë e Arteve dhe pak më vonë në orën 21 në Art Turbina. E para trup që hapsi parin e këtij festivali që rikthehet pas thuajse dy dekadash është trupa teatrale e kryeqytetit, që është ndër të paktat që përcjell një premier. Bëhet fjalë për shfaqjen tag me autor Bashkim Hoxhën dhe nën regjinë Andja Xhungës. Thuajse të gjithë trupat e tjerë teatral kanë zgjedhur që të sjellin në këtë festival mbarkombëtar shfaqjet më të mira të sezonit që shkoi. Kjo për t'ju dhënë edhe një herë mundësi atij publiku që nuk i ka shijuar ato në Prizren apo Ulqin. Kostoja për të parë këtë drama në Shqipër zero, por publiku do të duhet të rezervojë më herët në Teatrin Kombëtar apo në Universitetin e Arteve dhe tek Art Turbina ku do të marrin jetë shfaqjet. Unë uftoj nga mendimin me tim. Kaq janë ato.